Si pas një studimi të kryer në Universitetin e Oxfordit, 94% e shteteve konsumojnë më shumë ushqim se sa sasia rekomanduar në renditjen e bërë bazuar në konsumin ditor të kalorive të vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara. Si pas Daily Mail, në 173 nga 184 vendet e marrë në studim nga Our World in Data të Universitetit të Oxfordit, u zbulua se njerëzit konsumojnë më shumë se 2000 deri në 2500 kalori të rekomanduara ditore për të dyja gjinitë. Të dhënat e përdorura janë llogaritur mbi sasinë mesatare të ushqimit të blerë nga çdo familje. Vendin e parë në botë për mbi konsum të ushqimeve mban Bahreini, ku qytetarët marrin mesatarisht 4012 kalori në ditë. Pastaj renditen Shtetet e Bashkuara me 3868 kalori, Irlanda me 3850 kalori, Belgjika me 3824 kalori dhe vendin e pestë mban Turqia me 3762 kalori, ndërsa Republika e Afrikës Qendrore renditet në fund të listës me 1641 kalori. Në studim thuhet se konsumi i tepërt i ushqimit vjen për arsye të tilla si orari jo produktiv i gjumit, puna me orar të gjatë, ekspozimi ndaj ndotjes dhe jeta stresuese. Po ashtu thuhet se konsumi i tepërt i ushqimit është shkaktari i parë i obezitetit dhe numri i rasteve në mbar botën, i cili ishte 175 milion në vitin 1970, sot ka arritur në 1 miliard. Studimi tërheq vëmendjen për rrezikun e rritjes së përqindjeve të obezitetit, duke thënë se sëmundja në fjalë mund të shkaktojë hipertension, sëmundje të zemrës, Alzheimer dhe probleme të tjera shëndetësore.